Për afro 2 vitesh, familjet e dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit të vitit 2019 në Klos janë ende pa banesa. Në këto 2 vjet, familjet kanë qëndruar në çadra duke sfiduar kështu të nxehtin e verës dhe të ftohtin e dimrit. Një prej këtyre familjeve është edhe ajo e Mersim Hoxhës nga fshati Bejni bashkisë së Klosit. Krye familjari tregon se jeta në këto 2 vite ka qenë shumë e vështirë, pasi të qëndrosh në çadër në temperatura minus apo në të nxehtë 40 gradë ka qenë një sfidë më vete. Mersim Hoxha thotë se këtë dimër nuk dihet se si do ta kaloj pasi çadra është e prishur e gjitha. Ka çadra krejt. Temperaturë, ftofti, të shiu, nxehtësia, ka çadra krejt dhe mbyrët hem shtëpi. As edhe përgjigje, as edhe E në më rrishë edhe me gjithë në qatër. Po, e pabanushme, në lek e gjithë s'ka. Lek nuk ka. Në ndorë dimi në majtës, të koja i mujë që këmë dhe për qatëre. Nuk rrishë qatër mo. Qatëra, po e në gjithë që shqipë, nuk e gjithë që... Kja qatëra. Qëndrimi në banesën e dëmtuar nga tërmeti është i rrezikshëm. Krye familjari Mersim Hoxha thotë se rifutja në banesë ju rrezikon jetën, por nëse nuk do të ketë përgjigje nga shteti, mbase do të jetë zgjidhja e vetme që do të ketë familja e tij për të kaluar stinën e dimrit. Shtëpi që më drunim kam, i ndrun drejt ma shtëpim kam. Po e jetu, bita po një ndohë komplet, qatia. Katë mëjtë mi. Ku të shkëjmë? Desma me ndihesht e Së më gjerë më rakë. Më rëzit të përsa duhet e bu, ku shef banesë shu, që i të kesh frikë me hemrena, kesh frikë me kur zënë shu. Nuk ka nevej me filmu, kjo është filmu. Tërmeti 26 nëntori të vitit 2019 dëmtoj me 10 familje në të gjithë qarkun Dibër, të cilat edhe sot janë pa një banesë të sigurt ku të fusin kokën.